O, përshëndetje shipe, mirë se erdha te një video e re për gaming. Sot shipe kena me lujt pjesën e dytë me Outlast. Jam të e bëj këtë video shumë si shpejt, se po edhe ma shumë në nisa këtë video me folë se në qofë se s'kini me po video shpesh në YouTube e shipe që jam të postu. Më falni shumë shipe, amo jam në punë edhe nuk jam të pas kohë mu marë as me YouTube, as me kur gjëmë. Kështu që nashta e shihni ndaj video në 2-3 ditë, besoj se nuk po jam shumë i lirë gjatë ditës. Sonë në punë po jam pitë hanës deri dillën, do me thonë s'kam pushim asniherë. Sonë në atë punë ku jam konë s'jam të punu ma, jam të punu dikun tjetër. Jam të punu shqipe pjo kalzoj dhe punën teme, jam të punu shqipe sigurim. Te Albi Mall, këtu në Gjilan, jam të punu sigurim. Edhe aty nuk po kam pushim, e që do me thonë veç ditë mërkurë shka e kam pushim. E qatë mërkurë me mujtë me zavendësu mi bo një 5-6 video edhe mi qitë për ditë. Besoj që shtu ku mja bo. Po na po vazhdojna me pjesën e dytë të odlistit. Vo që e lej. Ka dalë mërë. Ah. What the? Wait. Chucky mor. Ha. Chucky e. Fa ftyre paske. Sikur me të bonona pi offside-it, fa ftyre. Ah, çka ke bumur ti këtu? Atka çka ke bumur ti këtu? Shipe. Diçka nuk ka në rregulla. Pas ka bo diçka kjo averi. Bedeni. Hajgore, hajgore, pak shqipë po. Qa ke botën këtë gjak këtu ote? Aj. Që faftyre. Një sy e ka. Njëse ka. Dhëmë të prisht. Edhe kjo si me bo nana pjo fsajti të vlo. Shini mërë jo. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. Qy bes pjo vjen marrë, pisat e tronë. Pu marrë dhët mjë ardhë. Faftyre. Si me trok me top bëjzbolit në ftyrë. Qa je dojnë mërë ashtu që s'pot vjen marrë, pu. Vete? Qa ki këto? Qa ki marrë? Pse marrë po shtynë, ote? Shete! Qere kë? Qatë pas kanë bo më vlatë pas kanë kep krejt marrë? They were waiting for us in this place. Billy... Kue ki marrë? Po menaj, qa ke bo më kështu kejt pas kanë kep marrë vlatë kështu që? Aj, me det, aj, qka s'po shë njerë, ja. Qo bu mërë? Ha? He, qa ki je? Qka? A, që një birë ko ka qëto. Oj, me detë. Ta pak! Qa e mërë të botë, e? U e në onën e pisit. Qa e mërë të botë, e? Haj me dhet, haj, shka jeni bo njerëzit në ditë sotit mërë. Qa ki mërë i këtu tje?
Qëre policin e pas kanë myt, ja pas kanë kajt nanën. A qëre kjo pjesa këtu poshtë që këtë qike. Po! Qëre të qëkë veni që kanë ata dy pe... pe... Nejse. For love, blood trails to the exit. God all noise. Protest away, follow the blood. Okay. Down the draw, the drain. Që mëre myti njeri një kajti nonën. Tjetër se nuk paska. Kështu që unë përshkoj që nej. Ua nonën. Qok i mërë, oh, oh, oh. Qok i mërë. Ua tu, ua tu e thy derën, o. Henë më më shefo. Keset e qaja dhoma. Dhe që pa, ku ke qaj, aha. Te që kjo dhoma kja i qeni. E qëto për duf ka me shtyp qëto. Ah, follow the blood, okej. Ta shë kom aktivizdu liftin shqipe. Ik, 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 tash se e aktivizova liftin, tash ta kum kajt nonën, t'kum ikën une. Oke. Sko. Qëra ata dy pe? Ata dy pejat? If they want to get out, heal.
The door needs the key card. Po thot kjo dera po lyp. Po mos um hajdi notification. Se qyre shipe ku mble një SE Apple Watch. Ku mble një Apple Watch. E dhe thash veç pak për shipe tash kthejna. Veç pak. Ok, shipe që ku këthym. Po duf ka me hiq knena. O, ku shomër aji. Ha, e mora që të farë key card në Shqipe. Exit through the showers, po thot. Me dal pik tu, ha? Nejse. U e pas kanë myt njërin që nohet. A që kënej ku erdha? Okej, okay, tashtu në që kënej du të me shkue. Qëre kë? Po! Po i kik. Wow, ka lifti a kojtat. No, my god, bro. Ej, ku jam ra? Oh, my god, bro. O ik më rrë ikse ma kajti në onën, o ikse ma kajti në onën, bre!
Ua, o ma koj tjene, o ma ngjiti, o ma ngjiti, o ma ngjiti, o ma ngjiti, o ma ngjiti. O mi ka shti e thët. Ku ma koj, do ta fa... Pse po lyp me ti? What the flip, bro? Shka ki mërë? Po vlaçko këtu kejt njerëzit e trend ishin mërë. O ta... O bablok, o vlok, këtu kejt njerëzit e fshimër vla ishin. Flej aty! Pes bre! O, ik mua shka u bo me ty. O, ta, o, të, në, në, në. Ata shtit këtu Shqipe është një mision i shtirë. Po unë e Shqipe, po du me nalë me qika që vidonë se s'kom vakte dhe me bo shumë të gotë. Ma mërme një Shqipe se ju ka pëlqy pjesë e ditë me Outlast, në qofë se e do një pjesën e tjetër, kalzonin komente, edhe njerë për ju thonë falin Shqipe në qofë se nuk muj me postu video gjdo ditë, se... Jëmë në punë, nuk kom pëshim asë njëherë. Pas ditë mërkure shë e kom pëshim e mujë qatë mërkure me shfrizumi po 5-6 video. Edhe mi postu qdo ditë. Like, share, comment dhe subscribe që jemi shumë shpejt në videot e rolas që vinë. Kaloni sa ma mirë Shqipe. Tung, tung.